Në Kuvend ka filluar debati për ndryshimet e ligjit për veçeverisje lokale, ku për dallim nga e kaluara, qytetarët tani do të mund të ngrenë nismë për shkatrimin e kryetarit të komunës. Kjo do të mund të bëhet përmes një referendumi të iniciuar nga së paku 20% e qytetarëve, respektivisht banor të komunës, varësisht për cilin kryetar bëhet fjalë. Edhe pse ata zgjidhen drejt për drejt nga qytetarët, ligji aktual nuk parasheh mundësi për ngritjen e procedurës për besimin e tyre apo tërheqje para se të përfundojë mandati i tyre. Me propozim ndryshimet, propozohet vendosja e një mekanizmi të drejtë dhe demokratik që përmes një referendumi qytetarët mund të vendosin për besimin e kryetarit të komunës, tha Zlatko Perinski, ministër i veçeverisjes lokale. Me ndryshimet ligjore, gjithashtu, komunat do të obligohen që informacionet për punën e seancave dhe këshillit komunal të publikohen në web faqet e tyre ose në kanalet e tjera të informimit. Gjithashtu me ndryshimet ligjore, komunat të obligohen të formojnë njësi organizative për rend komunal dhe mbikëqyrje inspektuese. Kjo do të thotë se çdo komunë duhet të ketë persona të cilët do të kujdesen për mirëmbajtjen higjienike të ambientit, apo siç në shoqëri njihet, policë komunal. Komunat gjithashtu duhet të emërojnë edhe arkitekt kryesor, i cili do të ketë për detyrë të kujdeset për përmirësimin e kushteve dhe planifikimin urbanistik. Deri në leximin e dytë të këtij propozim ligji, deputetët do të kenë mundësi që të dorëzojnë amandamente, por në seancën e sotme, deputetët e opozitës nuk morën pjesë fare në debat.